para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Së fundmi, reperi Mozzik është një emër mjaft i përfolur në mediat rus. Kjo për shkak të lidhjes së tij për publike me prezantuesen Lotina Haziri. Parë pak ditësh, ai tregoi se kishte pasur një simpati që në vitin 2019 për prezantuesen, por tani Lotina dhe Mozzik janë çifti më i ri e stratës. Dyshe sado që po mundohet ta mbajë për vete raportin romantik, disa detaje nuk po ikin syrit mediatik. E dini sa diferencë në moshë kanë Mozzik dhe Lotina? Mozzik ka lindur në vitin 1996, kurse Lotina ka lindur në vitin 1999, pra 3 vite diferencë.